Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama gjatë qëndrimit në Vjenë ka dhënë një intervistë gjatë për gazetën prestigjioze austriake Der Standard. Kryeministri Rama e ka cilësuar qesharak faktin që Shqipëria nuk e ka marrë ende statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, kur duhej ta merrte që në 10 orë të vitit të shkuar, pasi e kishte fituar atë. Shefi i qeverisë cilësoi jo europiane këtë sjellje nga ana e vendeve anëtare të Këshillit Evropian, të cilat vendosin përfundimisht për këtë proces. Kur flitet për statusin e vendit kandidat të Shqipërisë, më duhet të them se është qesharake që Shqipëria është ende në pritje. Shqipëria e ka fituar statusin kandidat. Ne kemi fituar atë në 10 orë. Nuk ishte e mirë që ai u shty. Kjo nuk ishte e mirë për Shqipërinë, nuk ishte e mirë për rajonin dhe nuk ishte e mirë për Europën. Kryeministri shton se vendet e Ballkanit po përparojnë në rrugën e integrimit dhe kjo edhe fal vëmendjes që BE po i kushton rajonit. Ballkani ka nevojë për Europën, por Europa ka nevojë shumë më tepër për Ballkanin. Një gjë duhet të jetë e qartë. Nga njëra anë vendet e rajonit duhet të bëjnë detyrat e shtëpisë, nga ana tjetër i gjithë rajoni merr më shumë vëmendje. Integrimi në BE i vendeve është diçka, dhe vëmendja është diçka tjetër që nuk duhet të varet nga shpejtësia e integrimit. Gjatë vizitës së tij në Vjenë, kryeministri Rama u takua me kancelarin e Austrisë, Werner Feinmann. Pas takimit, përmes një postimi në Twitter, zoti Rama shpreh mirënjohjen ndaj Austrisë për mbështetjen e madhe, si dhe vë theksin te fjalët inkurajuese të Feinmann për përparimin e vendit tonë.